السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Të dashur dhe të respektuar vëllezër dhe motra, lutja që sot do të prezantojmë para jush është e një pejgamberit të dalluar. Është lutja e Sulejmanit alayhis salam, të birit të Davudit. Përveç të qenit pejgamber, Sulejmani alayhis salam ishte edhe mbret dhe Allahu te bareke ve teala e kishte dalluar nga të tjerët me faktin se i kishte mundësuar edhe njohjen e gjuhës kafshëve dhe të shpezve. Një ditë ndërsa ishte me ushtrinë e tij, dëgjoi një milingon e cila i thoshte turmës së milingonave që të largoheshin nga rruga, që të shmangeshin nga se mund të shtypeshin nga ushtria pa u vënë re fare prej tyre. Ky moment e bëri Sulejmanin alayhi salam e nxiti, e shtyri që të falenderonte Allahun te bareke ve teala dhe të bënte një dua të cilën Allahu xhalla wala e ka përjetësuar në Kur'anin të madh. Allahu te bareke ve teala na përshkruan këtë insert dhe thot fatabassama dahikan min qawliha wa qal. Sulejmani alayhi salam buzëqeshi nga fjala e milingonës që dëgjoi dhe tha ulot rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatik fi ibadika as-salihin. Tha o Zoti im, më bë prej atyre që të falenderojnë ty për të mirat që mua dhe prindërve të mi na i ke dhënë. Më mëso që të bëj veprat mira që ti të jesh i kënaqur me mua dhe me mëshirën tënde më fut në mesin e robërve të tu të sinqert. Pra, kjo ishte lutja që Sulejmani alayhis salam bëri. Po e falenderon Allahun te bareke ve teala për të mirat që Allahu ja ka dhënë atij dhe prindërve të tij. Po e lut Allahun te bareke ve teala që Allahu t'ja mundësoj të bëj vepër të mirë dhe po e lut Allahun te bareke ve teala që të jetë në shoqëri të njerëzve të mirë. Pra në pikat të përgjithshme kjo është lutja që Sulejmani alayhi salam bëri. Por çfarë fshihet në të vërtetë në këtë lutje? Cilat janë ato kuptimet që ne si besimtar mund t'i përfitojmë prej saj, mund t'i marrim prej saj në mënyrë që të kemi lutje përmbajtësisht kuptim plota dhe të pranuara tek Allahu te bareke ve teala. Në radhë të parë, ndërsa ne dëgjojmë këtë lutje, sigurisht se ndërmend na vijnë tregime të tjera kuranore ku njerëz të tjerë pushtetar nuk ishin si Sulejmani alayhi salam. Allahu xhalla wala përmend që disa prej pushtetarëve, prej atyre që kishin pasuri të mëdha, ishin përbuzës, ishin mosmirnjohës, ishin arrogant. Faraoni, Karuni, pavarësisht të mirave të shumta që Allahu te bareke ve teala ua kishte dhënë, ata ishin mosmirnjohës. Madje siç përmend Zoti në rastin e Karunit, ai nuk pranonte që këto të mira që i kishte t'ia atribuonte Allahut, por mendonte se është punë e tij. Dhe ne duke bërë krahasime ndërmjet këtyre dy tregimeve, ndërmjet Sulejmanit alayhis salam dhe tregimeve të këtyre të mosmirnjohësve, arrim që të shpalosim këtë detaj të karakterit të besimtarit, pra falënderimin se tipar i përhershëm i tyre. Sulejmani alayhis salam, pavarësisht që kishte pushtet që askush nuk e kishte, ai prapë falënderonte Allahun te bareke ve teala. Prap ishte modest, prap ishte mirënjohës dhe ne kemi thënë se falënderimi dhe modestia kanë rëndësi teje të madhe, nga se e para falënderimi, ashtu si që Allahu te bareke ve teala na mëson në Kur'anin fam madh, garanton ruajtjen dhe shtimin e të mirave. La in shakartum la azidannakum, në qoftë se ju
falenderoni për të mirat që ua kam dhënë, atëherë Allahu premton se do t'u ashtej ato. Pra nëpërmjet falenderimit edhe i ruajmë të mirat e edhe i shtojmë ato. Nëpërmjet modestis ne ngritemi dhe lartësohemi tek Allahu te bareke ve teala. Që të dy, edhe Sulejmani alayhi salam edhe Karuni kanë pasur pushtet, kanë pasur të mira, por i pari është përjetësuar në Kur'an për emër të mirë, për vepër të mirë, ndërsa i dyti është përjetësuar për emër të keq dhe vepër të keqe. Pra, ne nëpërmjet modestisë arrim që të ngritemi dhe të lartësohemi tek Allahu te bareke ve teala. Në lutjen e Sulejmanit alayhi salam, ne vrejm mirënjohjen e madhe për prindrit. Sulejmani alayhi salam nuk harron që në këtë lutje të tij të lutet edhe për prindrit e tij dhe ju kujtohet se edhe në lutje të tjera, në lutjen e Nuhut alayhi salam kemi përmendur që lutja për prindër ka një rëndësi të jetë të madhe, nga se respektimi për prindër konsiderohet si një vepër që krahasohet me adhurimin për Allahun te bareke ve teala, ose që njëra pa tjetrën nuk vlen. Dhe nga kjo perspektivë, ai që i respekton prindrit e tij, ai që bën që është falendërues ndaj tyre, menjas ndaj punës së tyre, që kujdeset për ta, atëherë duaja e tij ka mundësi më të madhe që të jetë e pranuar tek Allahu te bareke ve teala. Në lutjen e Sulejmanit alayhi salam ne gjejmë edhe një mësim me rëndësi sa i përket adhurimit. Sulejmani alayhi salam e lut Allahun te bareke ve teala që t'ia mundësoj të bëj vepra të mira. Pra po e lutë Allahum për ndihim për adhurim. Dhe ne si besimtar duhet që krahas tjerash në lutje tona që i bëjmë Allahu te bareke ve teala, të lutemi edhe për këtë. Pra të lutemi që Allahu xhallahu ala në ndihmoj të jemi prej adhuruesve të sinqert. Pejgamberi ynë Muhammed alayhi salatu wassalam ne e ka mësuar edhe tekstualisht këtë. Ka thënë Allahumme e inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadetik. O Zotë im, më ndihmo mua që të të përmend, që të falenderoj dhe që të adhuroj në formën më të mirë të mundshme. Pra, jo vetëm që duhet të adhurojmë Allahun xhallahu ala, por si një mjet i cili ne mundson vazhdimsinë përhershme në adhurim, vazhdimsinë përhershme në dua, vazhdimsinë e përhershme në përkujtimin e Zotit në dhikën, është pikrisht edhe lutja. Pra që Allahu të na forcoj në këtë rrugë në mënyrë që ne të jemi prej atyre që e adhurojnë atë vazhdimisht. Në këtë lutje të Sulejmanit alayhi salam, ne vrejmë veprën e mirë si element me të cilin dallohen besimtarët. E në radhë të parë pejgamberët e Zotit. Krahas Sulejmanit alayhi salam është edhe Musa alayhi salam, ai që e lut Allahun te bareke ve teala të bëj vepra të mira dhe shpresë me angazhimin e tij, ai po bën diçka që Allahu të jetë i kënaqur. Wa ajiltu ileyka rabbi li tarda, dhe unë Zotim nxitova tek ti që ti jesh i kënaqur me mua. Pra pejgamberët kanë qenë të fokusuar në veprat të mira, sepse veprat e mira, të dashur vëllezër, janë imazhi më i theksuar i fetarisë sonë. Në qovë se ne dëshirojmë të dim se sa jemi fetarë, se a jemi në rrugë të drejtë apo jo, atëherë si kriter, si matës i fetarisë sonë, është pikrisht vepra e mirë. Allahu xhallahu ala ka përmendur në Kur'anin famadh në kapitullin Asr, illa alladhina amanu wa amilus salihat. Njerëzit janë në lajthitje me përjashtim të atyre që besojnë dhe që bëjnë vepra të mira. Pra, besimi dhe vepra e mirë janë si dy detaje të cilat të regojnë se një besimtar është në rrugën e Allahut te bareke ve teala. Dhe duke u bazuar në këtë dhe në tekste të tjera të ngjashme,
Dietarët musliman kanë përmendur si një lloj maksime nëse mund ta quaj kësaj se më thuaj çfarë bën që të them se a je i udhëzuar apo jo. Nga se kur Allahu te bareke ve teala e don një rob të tij, ja mundson që ai të angazhohet me vepra të mira. Dhe përderisa dikush nuk është i angazhuar me vepra të mira, atëherë kjo përveç tjerash mund të interpretohet edhe si një shenjë që flet për shmangjen e tij nga rruga e drejtë. Në lutjen e Sulejmanit alayhis salam ne shohim diçka që në fakt e kemi vrejtur edhe tek pejgamberët tjerë. Pra mund të vrejmë gjërat përbashkëta në lutjet e pejgamberëve dhe kjo është lutja që Allahu t'ja mundësoj të jetë në shoqërim të njerëzve të mirë. E kemi përmendur tek Ibrahimi alayhis salam, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, o Zot më jap dituri, më jap urtësi, më jap pushtet dhe më bë me vepërmirët. E kemi përmendur pastaj edhe tek lutja e Jusufit alayhis salam, ku Allahu te bareku ve teala e lut që Allahu t'ja mundësoj të vdes besimtar të wafani musliman wal haqni bis salihin dhe përveç kësaj të jetë në shoqërinë të njerëzve të mirë. Edhe tek Sulejmani alayhis salam e vrejm këtë. Dhe kjo flet se sa ka rëndësi të madhe për jetën tonë fetare që të jemi në shoqërinë të njerëzve të mirë. Nga se ne të nderuar vëllezër dhe motra, duke u shoqëruar me njerëz të mirë, ne dëgjojmë fjalë të mira, dëgjojmë udhëzime, dëgjojmë këshilla, rekomandime dhe këto na bëjnë që gjendja jonë shpirtërore të jetë gjithmonë në nivel. Përderisa sikur Zoti mos e dhënë të shoqërojmë njerëzit në katar, do të dëgjonim për mëkate, për gjunahe, të cilat më pas do të na bëheshin të lehta dhe kësaj do të devijonim. Allahu te bareke ve teala e lusë për vete dhe për gjithë ju që Allah të në bëjnë në shëqërim të njerëzve ve për mirë në këtë botë dhe në botën tjetër dhe derin takimin ton të radhës yllë në nëmbrojtjen dhe për kujdes në Allah. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.